Një telefonat e thjesht, askush se dinte se po linte një jet. Ishim veç shok, pa premtime, pa fjal, por zemrat tona po afroheshin ngadal. 8 orë biseda, ne t'pambarim, në zërin të ngjeja qetësi e ngushëllim. Pa e kuptuar Çdo ditë më shumë fat lind, zemra po ndjente pa fund. Me 18 vjetor e thama të që ndjenim, se në zemra tona njëri tjetrin e gjenim. Në çdo telefonat, në çdo fjallë të thon, Angel e ndjeja se ishe bër pjesë e zemrës tem. nuk ishte veç pëlqim që vjen e kalon, ishte një ndjenjë që çdo ditë forcohet më shumë. Mes miliona njerëzve që ka kjo bot, Fatima soli pran shpirtin që desha sot. Unë në balkon, ti po shduke më par, si Romeo dhe Julieta në heshtjen e asaj nate. Dy zemra që premtonin se s'do ndaheshin më, nga emocionet sa shumë zemra rate. Le të flasin njerëzit, le të nas provoj koha, ne kemi luftuar për çdo hap të kësaj rruge, sepse dashuria jo nuk nje dorëzim. Fatlinda dhe Angeli, një shpirt, një bashkim. Shumë u munduan të na ndanin të dyve, shumë fjalë hodhën për të na larguar, por unë dorën tënde kur nuk e lëshova, sepse tek ti gjeta gjithçka që ndërrova. Ti e bukur, e zgjuar dhe e sinqert, një zemër e pastër që rrallë gjendet në jetë. Dhe sa herë lodhem nga rruga që kaloj, mjafton emri yt dhe forcën e rifitoj. Edhe larg kur jemi, afër të ndjej, sepse zemra ime vetën tek ti gjen streh. Ti më mësove çfarë do të thot besnikëri, të mos largohesh edhe kur vjen vështirësi. Asnjëherë nuk ma lëshove dorën nga dora, As kur rruga u mbush me pengesë para, dhe nëse do të zgjidhja edhe 1000 herë, prap Angelin do ta zgjidhja në këtë jetë. Po bëhen gati 3 vjet e dashuria s'ka mbarim, përkundrazi çdo ditë po bëhet bekim. dhe kur vitet të kalojnë një nga një, Do ta kujtoj matnat në ndritën e hanës, sepse Zoti bashkoj dy zemra në dashuri. Fatlinda Dhe Angeli, për gjithmonë bashkë të dy.